Prăjundeți-mă, este Tana, unia mea este Fera, clasa e 6A. Încă am criuar proiectin, me tem do me thënja i ngjyrave. Mjetet që kam përdorur për të krijuar këtë projekt janë fleta e formatit, lapsi, gurët e bardhë dhe gjithashtu petalet e luleve. Në fillim me anë të dimës e lapsit kam shkruar emrin e shkollës dhe më pas në çdo shkronjë të emrit të shkollës kam vendosur gurët. Më pas me anë të dimës të petaleve të luleve kam krijuar kornizën. Dhe i kam vendosur rreth e qartë fletës së formatit. Kjo është puna ime.